Ka qenë një rrugtim i gjatë dhe në një pikë të përbashkët me njëri tjetrin që shpesh herë më është dukur sikur kanë rënë dakord për të mos rënë dakord. Sigurisht që në fillim kur Mateo ka hyrë në shtëpi ka krijuar një perceptim tjetër të tij, sepse e ka parë Bigun nga jashtë dhe nisi disi të shprehte pa kënaqësitë e tij në marrëdhënie me lojën që kishte nisur të ndërtonte Miri. Fillimisht ka qenë një marrëdhënie e Mirit ku ka pasur një lloj zhvlerësimi për Mateon ose disi edhe snobimi. Dhe fillimisht ka qenë një banor që Mirit nuk I interesonte fare. Madje, unë s'po them se ke pasur strategji. Unë po them çfarë ka ndodhur. Pastaj arsyet duhen edhe emisione të tjera për të shpjeguar dhe I kemi folë edhe herë tjera. Tani fokusi I ishte për ta zhvlerësuar Mateo. Mateo ka dy gjëra që qëndroi me të njëjtat gjëra siç e nisi deri në tani, me ato pakënaqësi që kishte krijuar ndaj Mirit, dhe ato gjëra që ka menduar si në fillim, si tani ja ka thënë gjithmonë. Pra është koherent, thuat. Unë nuk vej dot në peshore kush ka ofenduar më shumë njëri tjetrin, por di që asnjëri nuk ja ka lënë mangut njëri tjetrin. Madje shpesh herë Mateo në vend të fjalës mirëmëngjes nga Miri merrte fjalën debil ignorant. Dhe jo më shumë larg se para një muaji I gjys. Mendoj që Miri kuptoi që unë kam qenë I pari që e kam kundërshtuar atë. E di, po them, po thuar pra. Po, nuk I vej dot në peshore pra. Po ti s'let ta mbaroj pra, lëre ta mbaroj. Dhe unë mendoj që deri në pikën ku Mirit filloi të I interesonte që këtë ta kishte përballë. Dhe mendoj që Miri nuk ka dasur kurrësi që ta afrojë këtë afër vetës apo tulet në tavolinë për ta ridimensionuar këtë marrëdhënie. E ka menduar si një banor pa peshë në shtëpi dhe sa herë që ka pasur diskutime apo debate me njëri tjetrin, ka tentuar ta zhvlerësoj edhe kur Mateus ju bën gati 2 apo 3 veta kundër brenda shtëpisë. Por është një pyetje që për sa kohë Mateo është brenda në shtëpi, do të thotë që ka një pjesë të publikut të cilin nuk ka vlerësuar vetëm debatin, po ka vlerësuar edhe gjërat e tjera brenda shtëpisë. Pra, mund të kenë parë disa gjërat e Mateo se kot nuk është në shtëpi. Kështu që a ka një fitimtar midis këtij raporti? Unë mendoj që Miri është aq I aftë dhe po të donte mund ta ridimensiononte këtë marrëdhënie, por nuk e ka dashur dhe për një arsye tjetër sepse ka kuptuar me shumë bindje që Mateo nuk I bëhet kurrë ushtar siç Miri ishte mësuar dhe me të tjerët. Unë më fal një sekond. Unë jo se do të kundërshtoja, por do të shoja diçka ose do të shtoja që ishte spond për ty më duket. Do të shtoja një argument asaj që Arbri tha që Miri nuk ka dashur kur të ridimensionoj, po themi marrëdhënien me Mateo. Nuk mund ta ridimensiononte Miri që në datën 3 janar Mateo I ka thënë do të pres gjuhën, do të pres veshët. Nuk ka shkaqe kjo Monika. Është edhe kjo. Po ta mbaroj. Unë besoj se kur ka vullnet, incesti është më I rëndë se këto. Bravo. Patjetër. Është kjo që thua ti. Por ka një gjë që çështja e të hyrit me njëherë të pres gjuhën, të pres veshët dhe pastaj to ka ndodhur shumë larg. Me 3 janar më Mateo ka ndodhur. S'ka ndodhur 3 janar, apo me 3 janar do me bëj. Me çfarë date ka ndodhur? 2 javë më vonë. Ke thënë Olga Burush. 2 javë më vonë. Ka qenë 2 javë më vonë. Po mirë, si filloi konflikti atëherë me 3 janar? Ha, si? Ja një sekond, një minutë. Filloi konflikti me këta të dyve vetëm se hyri me arrogancë Miri në Po pse? Ku jam këtu? Ty Miri. Dhe pa brikena, Mateo një sekond, dhe pa brikena arrogancën e Mirit ndaj Mateos ku brikena për vete e urrente Mateon që hyri dhe tha unë. Sa ishte brikena tash u bë platu dhe Miri po brikena. Ky argument u ngrit. O Monika, e kuptoj që po kryet Arbrin, por fatkeqësisht banorët vetëm ju dëgjojnë, ju këshojnë se kujt po I drejtohet. Dhe automatikisht janë e kuptoj. Sepse ti zotrin nuk do. E ju do I pyes banorët unë? Nuk e kam që banorët. Jo, edhe një herë që të kuptosh.
nuk e kam tek kur do t'i pyesësh ti banorët, jene të drejtë të pyesësh kur të duash. Ajo që po them është duhet t'i japësh banorëve mundësinë që të kuptojnë, duke qenë se vetëm na dëgjojnë, nuk na shohin. Dhe prandaj të dëgjojnë. Që të kuptojnë ty kur ti je duke i drejtuar një pyetje Arbrit, sepse ndonjëherë kur vetëm dëgjon dhe je 6 veta. Po tani pyetja për Arbrin ishte, pra si filloi konflikti këtu e kishe? Po. Si filloi? Çfarë duhet mund të filloj konflikti? Unë di një Mateo që ka hyrë brenda shtëpisë dhe nuk e ka dash mirin. Dakor, shumë mirë, pra se është drejta e tij të mos e doj. Po. Dhe filloi një lojë duke i vënë dukje, jo gjëra nga hiçi, po ato gjëra që janë diskutuar me 100 herë në Prime, nuk i shpiku ai dhe filloi duke u marrë me mirin. Dhe ishin ofendime, nuk më pëlqen kjo, nuk më pëlqen ajo. Gjëra që i ka thënë tani Mateo, nuk i tha miri, unë mendoj që ti këtë gjë. Mateo sapo hyri duke e shar mirin. Jo, mor, nuk e pranoj. E lëm kështu. Dakor. Do pres gjuhën, do pres veshën, do pres ato. Akuzat, Nuk e mendoj që jena ato punë është fyerja. E lëm kështu. Ti thosh tjetrit jena ato punë. Nuk e mendoj arrogancë. Nuk e ke dëgjuar mirin ti? Po miri vetëm para 2 ditëve kërcënoi edhe me familjen. Po si pra? Vetëm në 120 ditë. Po patjetër, po ka krijuar një perspektivë gabuar. Përmendesh tjetër 120 ditë. Idiot, ignorant, imoral. Çfarë edhe mas 120 ditëve ti përmendesh edhe duke hëngër bukë, ti shkosh edhe ti ulesh dhe përballë, ti përmendesh dhe gruan dhe fëmin. Ai që ka tash. Jo, se ka përmendur ti. Ka thënë atë Se je duke Ore se do ta kuptojmë dhe ne të dy me njëri tjetrin, no vat zjarojmë dhe ne dy. Po ki parasysh një gjë. Reagimi i tyre është i drejtë në momentin kur që flitet për ta. Jo, në momentin kur jo flitet për ta, kur ti i thua diçka që për Mateon është e pavërtet dhe për Mirin është e pavërtet. Ka sigurisht që reagimi. Ne zgjidhim tonë tani, ne nuk e ajo gjëja zgjidhet. Kur dalin ata jashtë ta shikojnë. Se tash ne zgjidhet ajo gjëja. Ajo libu e di ato që ja po ta them unë, më pyete si zgjidhet. Se pastaj thua banorët nuk dëgjojnë, ti s'dëgjon për vete. Ajo zgjidhet duke thënë të vërtetën. Po pse po gënjejmë ne? Po tani për Mateon ti po gënjen, për Mirin Arbrit po gënjen. Po si ta zgjidhim këtë? Jo, s'po gënjej fare, ne ka kërcënuar fare. Nuk e për Mirin, ti po gënjen, ti e ka kërcënuar para. Po Mateo. Ai para 100 ditëve pres vesh. Mateo, një sekond, po Mateo. I ka përmend ke tavolina gruan dhe gocën. Po. Ata ka përmend njëri gocën? Gruan, gocën, ja ta them unë. Grusa ka përmend e ke përmend ti. Edhe gocën sa po hove. E ke përmendur ti. Insinuata përmend ti. Insinuata ke përmendur ti. E ke përmendur ti. Ti e ke përmendur. Kështu që Monika lutet mos gënje. Ke thënë do të divorcohesh nga gruaja tani. Ha, do të divorcohesh. Po lere tani. Flasim ke dalë. Do të çajmë këtë që përmend mja grusë. Gruaja. Po ti vërtetë nga gruaja, nuk është e përmend mja grusë. Jo, nuk është. Jo, nuk është vetë. Unë ka përmend vetë. Si bukur është. Më e bukur është. Puni martuar. Çfarë do të përmend? Do të divorcohesh. Ka status civil. Jeni pa mikrofonin e Arbrit. Le para 2 muaj. Kur përmenden domethënë familjar të tjerëve, e kupton, janë quhen provokime nga Miri. Kupton? Kur përmenden për Mirin janë ofendime të cilat po familjar ka përmend Mirin. Po familjar ka përmend Mirin. Familjar ka përmend Mirin. Ore, me këtë, familjar das në nas babë. Me këtë logjikën e kërcënimit që po patjetër. Miri ke përdorur radhën e fundit, i bit kërcënosh dhe mua vëlla, më kërcëno dhe mua. Se kam komentuar mbi ngjarjet të cilat janë trajtuar. Tani un kam mendimin tim, ti mund të më kërcënosh dhe mua vëlla. Se ja ke përmendur, ti ke përmendur ndonjëherë gruan dhe gocën Miri? Po nuk ja përmendim. Nuk ja përmendim. E diskutime që ka një gjë. Mateo gjeti si strategji duke sulmuar Mirin. Ja ke thënë ti që është i dashuruar. Po më kam thënë unë. Po ti nuk mund të thuash o Arbri që
Miri ka bërë këtë. Miri nuk ka përmend as si familjar. Të dalë një lojtar, ja ku kemi të gjithë lojtarët. Kujt nga lojtarëve këtu i ka përmend familjen Miri? Unë nuk po të imponuam çfarë thua ti. Gruan. Asnjërit ka përmendur. Ka përmendur në njërit gruan, familje, asnjërit. Dajën e Brikenës e kesi vjet në lojë Mateo. Dajën e Brikenës e solle vetë. Nuk ta solli Miri për Juja keni sjell Mirit. Edhe gruan, juja keni sjell Mirit edhe vajzën. Pra juja keni sjell Mateo. Mateo, ti ke përmendur. Mateo jo vetëm ti, po të gjithë keni përmendur familjarët Mirit. Dhe mund të them gjë tjetër. Edhe kur ishte sfida e mos reagimit. Hyri shoku i Mirit, ti fillove minut, Hyri motra jote, për kundrazi, Miri u tregua shumë se ke respektuar. Okej, dua t'ju pyes pak, Mateo, si e shikon mbas atyre mureve, pa kur të dilni nga shtëpia, kur do qoftë, a mendon se do kesh një raport me Mirin, apo kjo është e pamundur? Jo, nuk e besoj, sidomos për fakti që është Miri që ma ka kthyer marrëdhënien këtu brenda në personale, duke më kërcënu, gjë që unë s'ja kam bërë asnjëherë kur. Miri? Ja kam kthyer personale sepse ky ka ngretur perceptimin, unë kështu ndjej vëlla, kam 113 ditë. Me këto akuzë që pas fillim Big Brother. Po më lë të flas. Për kërcënime. Më lë të flas. Apo sot nuk leverdis se si më me Selinin. Mateo, të las për të flasur. Ja, si të bësh debat me Mateo. Si mund të bëj debat me Mateo gjatë ditëve? S'bëhet pra, se nuk të lë. Dhe po them. Mateo ka krijuar një perceptim, unë jam këtu brenda 113 ditë, edhe unë nuk di ç'a ndodh për jashtë. Krijon perceptimi që unë jam njëri dashuruar dhe unë kam një grua jashtë. Dhe nuk e di se ç'a më ndodh. Unë po eci me e gjitha dhe i kam që ke dhënë ti. Po lere më një sekond. Me fakte që ke dhënë ti. Dhe nëse kërcënimi ka qenë kështu, le pra Miri, që ta kuptoj, ti thua që Mateo krijon një perceptim ato 2 javë që është jashtë shtëpisë. Jo 2 javë, po ka gjithë të koka 2 muaj. Një moment ta mbaroj. Pra ti thua që Mateo krijon në mënyrë të gabuar një perceptim për ty në kohën që është jashtë shtëpisë dhe futet më mbrapa, pavarësisht se koha e Mateos jashtë shtëpisë është shumë më e shkurtër se koha e Mateos brenda shtëpisë dhe ai të njeh shumë më shumë nga afër se sa që të njeh nga ekrani. Dhe po them, nëse që ditën koncepti logjikës është po na lëre një sekondë kur argumenton. Kur mendon që argumenton. O Shëndrit, që në ditën tuaj diçka me logjik. Që në ditën 1 po të them që e ka filluar me punën e të dashuruarit, aty do kapem. Ka thënë gjithkohë, edhe ku ka marrë përgjigjen që jo është mbyllur më insertet janë bërë të gjitha, primet e gjitha. Ky vazhdon akoma dhe këtë gjë në zgjat. Primet 10 ditë ka thënë që do marrë rrëfimin tonë duar, nuk e kanë thënë unë. E ka thënë ti. Problemi është mbyllja e temë. Ajo është mbyllur, ajo temë është mbyllur për mua dhe ka përfunduar xhelozia e gjithë. I kemi mbyllur këto. Ti vazhdon akoma dhe se ta shiste verdisku. Mua më shqetëson sepse i kam thënë perceptimin e të dashuruarit, ti vlla, po them dhe herë, mund të ndikosh keq te familja ime dhe kam thënë nëse ti bëj pyetje, ka mundësi më ta bëj pyetje mirë. Po më lërë të flas. Ti bësh një pyetje mirë, kush je? Unë jam Shëndrit. Ripra, jam Miri, do të flas mirë. Mund t'ja bësh, pastaj përgjigjesh apo jo Miri, varet nga Miri. Po pra, ata lërë Mirin të flasit. Një pyetje Mateo Mirit, meqense ke dëshirë. Atëherë, Miri po thot Mateo që kur ka hyrë në Big Brother dhe përveç Mateos ka qenë dhe njerëz të tjerë ato që mund t'i kenë bërë akuza për marrëdhënien që ka me Selinin. Ti e ke bërë i parë. Asaj kohe që Miri është akuzuar që ka qenë i dashuruar për ndjekës dhe xheloz, përgjigjet e Mirit ka qenë ti je idiot, ti je debil, ti je ignorant, nuk ka ulur një herë në tavolinë të më argumentoj marrëdhënien e tij, ndryshe nga argumentat që ka thënë Selini. Por nuk më ka kërcënuar kurrë. Tani që Miri ti je ndaj nga Selini, do sa ty të vjen. Do të tani ty të leverdis të më kërcënosh dhe të lësë rolin e viktimës që mos sulmosh me këtë argument, dërsa asaj kohë ty të leverdis të diljen prajë me këtë argument, prandaj nuk e kërcënoj kurrë. Pra nga kjo kuptoj Miri që edhe ti me daljen nga shtëpia nuk besoj se do kesh një marrëdhënie me Mateo. Jo, pse ndjekësh ti? Okej. Mirë, nga ky moment diskutimi që urojmë të mbyllet me përfundimin e Big Brotherit, dhe natyrisht mirë do ishte që ca gjëra edhe që mund të kenë qenë të tepruar dhe kanë qenë të tepruara karshi njëri tjetrit,
ti lini aty brënda, për hir të asaj që jeni dhe asaj që përfaqësoni. Dua të flasim pak tani për një tjetër sfidë nga këto të këtyre 4 ditëve, një sfidë shumë argëtuese që lidhet me Bana King. Dyshet e Bana King ishin Selin dhe Brikena, 2 gocat e shtëpis, dhe Miri me Rogertin dhe Shëndriti me Mateon. Keni kënduar dhe keni përshtatur tekstin e famshëm të Bana King, shohim se si e keni bërë në këtë klip.